Në Kosovë ka dhe shumë banor nga Lugina e Preshevës. Çka ka ndodhur me ta? Shumë nga ta nuk janë pajisur me dokumente. Çka po ndodh dhe janë të vendosur? Apo mundi të bëni ju diçka dhe janë regjistruar? E para, ka një numër të madh të qytetarëve tanë nga Lugina, të cilët tashmë janë vendosur në fushë Kosovë në vitet të fundit, po edhe më herët edhe zhvillojnë në jetën edhe familjet edhe punën e tyre në komunën e fushë Kosovës. Realisht, për shkak të legislacionit, me vetë faktin se vindot nga një shtet tjetër, ka pas pengesat të ndryshme ligjore që ata të pajisin me dokumentacion të nevojshëm, jo të gjithë, po një pjesë dërmuese tyre se dhe mos prurit të themi në periudhën e fundit, dhe kjo sigurisht që ata i ka penalizu edhe vazhdon me penalizu për zhvillimin e jetës e tyre dhe për integrimin e tyre, jo vetëm në komunë, po edhe në shoqëni kosovare përgjithsisht. Në regjistrimin e popullsisë, faktikisht është bën një preashtim besoj shumë i nevojshëm, sepse paraprakisht duhet të sqarojmë, regjistrimi i popullsisë nuk ka të bëjë asgjë me nënshtatësinë dhe me regjistrin civil, thjesht regjistrimi i popullsisë dhe ekonomia familjare ka karakter esencialisht ekonomik, përfshin njerëzit edhe pasurinë dhe nuk jap një konotacion qoftë negativ, qoftë pozitiv te pjesa e regjistrit civil edhe nënshtatësisë. Tani thotë procesi ka shku ashtu që ka qenë një vendim që të gjithë qytetarët pa marrë parasysh nëse kanë të rregulluar statusin juridik. A janë shtetas me dokumentacion? Ata kanë të drejtën që të regjistrohen dhe pastaj agjencioni statistikave gjatë procesit të verifikimit do të zhvajdoj procedurat e veta. Unë e kam shrydzu këtë rast gjatë prezentimit media që t'ju bëj ftesë dhe qytetarëve, kudo që kam qenë qoftë në media sociale, qoftë në pjesën vizuale, dhe natyrisht e kemi shfrytzu shumë le të themi edhe infrastrukturën tjetër përmes komunitetit. Do të thotë edhe Luginasit kanë pas mundësi me u regjistru. Kanë pas regjistru se pa disa reagime që s'janë regjistruar, s'kan qenë mjaftueshëm të informuar, ma kanë qenë të informuar. Tani ne nuk e dim sa janë regjistruar dhe sa nuk janë regjistruar sepse në planin individual është konfidencialiteti dhe nuk është drejtë ime që të shkoj edhe të shoh nëse ky është regjistruar apo s'është regjistruar apo çka deklaruar, sepse ka qenë agjencioni statistikave që ka bërë regjistrimi, po promovimi ka qenë që ata të ofrohen pranë komunës, pranë regjistruesve, pranë mbikëqyrësve, dhe ta shfrytëzojnë në këtë drejtë. Unë jam shumë sigurt se në mas të madh ata janë regjistruar, siç ka qytetarë të tjerë edhe nga Lugina, por mund të ketë edhe të tjerë që për arsye të ndryshme, qoftë informacioni, qoftë që nuk kanë qenë në shtëpi, qoftë që dhe kësaj periudhe kohore nuk kanë qenë fare, do thotë në komunën tonë kanë mbetë pa u regjistruar. Edhe pas ka të paregjistruar, ka ndonjë tani kur ka përfunduar ari rregullt, afati ka regjistrim popullsisë, ne si komunë kemi bërë një kërkesë pranë agjencionit që të shtyhet afati edhe një javë, edhe për këta banor, po edhe për të tjerët që nuk janë regjistruar, edhe për një javë ditë është mundësuar që regjistrimi të bëhet në hapësirat në komunës, po edhe tek vendbanimet e tyre, dhe pasi ka përfunduar afati shtesë, ne kemi pasur raste kur ende qytetarë her pas here kanë ardhur në komunë dhe janë interesuar nëse mund të regjistrohen. Natyrisht ne kemi komunikuar me nerë, me agjencionin e statistikave dhe përgjigjja në mënyrë të natyrshme për shkak të afatit ligjor dhe shtyrje sipas vendimit të qeverisë për një javë më shumë është e pamundur që kjo regjistrim të ndodhë më tutje.